Rëbi Tirana Partizani dhe e përplasjet e tifozërive kanë qenë në qendër të vëmendjes së publikut, por se Daja dhe kapiteni Tiranës, Muça, në këtë xhami janë vëlezër. Gjend Muçën e kam, jemi vëlezër musliman, pavarësisht që ndeshja jemi kundërshtar. Jemi dhe kundërshtar Tirana Partizani, jemi si në derbi, po jashtë fushë, ose mrena xhamie, jemi vlezër. Dhe nuk dikojnë këtë gjona vlazërin ton. Drejtën këtu kemi gjetë edhe shumë miq në fushën ton sportive, si Tiron Sion Asion Daja, cili është dhe kundërshtar në fushën e lojës. Dhe alhamdulillah na ka bashku feja. Për me qenë bashku më ratë parë, dhe pastaj sportiviteti është ratë të dytë në këtë rastë.